vazhdojnë. Incineratori i Fierit është kapur me shkelje të rënda tashmë, nga pikpamja procedurale, po dhe nga pikpamja e zbatimit. Unë kam konsultuar të gjithë legjislacionin, kam parë raste të ngjashme, kam dëgjuar edhe përgjigjen e ministres përgjegjëse për institucionin tuaj që qeveria shqiptare ka frikë se do të shkojë në arbitrazh nëse kjo ndodh. Kemi konsultuar tre raste të tjera të ngjashme. Asnjë kompani ku në thelb procedura është korruptive dhe është gjykuar korruptive nga një organ siç është rasti i SPAK-ut, nuk ka të drejtë koncesionari që ta çojë këtë në arbitrazh. Kjo është e para. Dhe elementi i dytë është, në momentin e hartimit të kontratës, institucioni i avokatit të shtetit i ka dërguar të gjithë palëve, përfshirë edhe institucionin tuaj, sugjerime në lidhje me shkelje të rënda të kontratës. Ndërkohë që kontrata është miratuar ashtu siç ishte, pa asnjë ndryshim, pa absolutisht asnjë ndryshim. Avokati i shtetit, dhe unë kam shkresën këtu, e lexova edhe kur ishte drejtori i Agjencisë Kombëtare të Mjedisit, sugjeron që kontrata është diskriminuese në favor të koncesionarit, në dëm të shtetit, e para dhe e dyta, duhet ipet për gjykim një gjykate këtu në Shqipëri dhe jo në rastin e arbitrazhit. Këto nuk janë marrë parasysh në hartimin e kontratës, e cila në fund ditës është miratuar nga autoriteti kontraktus atëhershëm, jo juaj, por ka pasur përfaqësues të institucionit tuaj. Shqetësimi është, në momentin që është vërtetuar që është pastrim parash incineratori i Fierit, nuk është vepër penale të vazhdoni, lexoni njoftimin e SPAK-ut, të vazhdoni dhe të bëni pagesa për një vepër penale. Pagesa. Në lidhje me komentet e avokaturës së shtetit, të them të drejtën, nuk jam në dieni të kaq detajeve, pa tjetër që mund t'jenë ngritur komente nga institucionet ndryshme për të reflektuar në kontrat. Në momentin që unë kam filluar, kontratat i kam gjetur të lidhura dhe në zbatime si për, kështu që nuk di të bëj komente në lidhje me këtë çështje. Për çështjen e pagesave të inceneratorit Fierit. Për çështjen e pagesave, po i them pjesës parë, më falni. Për çështjen e pagesave të inceneratorit, pagesa e fundit e kryer është diku në 10 orë. Kontrata parashikon detyrimin për të kryer të gjitha pagesat e mundshme. Fieri aktualisht në dienin tim e shoqëria me cilën kemi kontratën nuk është e sekuestruar. Nuk është e sekuestruar, por është në hetim, ka një akuzë për pastrim parash. Është në hetim dhe beso, në dienin time, në qofë se nuk gaboj, është sekuestruar njëri prej aksionerve të paktën që ka qërë më pare shoqërisë, që do thotë dhe që ka majorancë në aksione. Që ka majorancë në aksione. Kështu që unë besoj që tani është në kontrol të... Më lëni ta përfundoj. Mos i ngatroni juve. Mos... Po kur ta bësh ti ta bëj dhe unë faleminderit. Doktorin kemi tjetër në parti, po të lutem, zonja Haxhiademi. Po, çështja është në hetim, nuk është se ka një por final. Aksioneri është vendosur në sekuestro. Që do thot shteti për akuzën e pastrimit të parave. Që do thot shteti në dienin time ka kontroll në aksione dhe në të gjitha pagesat tashmë që bëhen nëpërmjet për këtë kontratë. Dhe do të thot që jemi në kushte shumë të favorshme se sa në kushtet e mëparshme. Unë nuk kam pyetje, do ja fjalën zonjës Denaj dhe pastaj zotit Busha. Së pari për procedurë, zonja kryetare, unë ju ftoj si kolege të drejtoni sot seancën me shumë qetësi dhe të mos bëni asnjë antar të komisionit të ndihet si kur është duke bërfaj kur komenton me kolegun. Ju keni përgjegjësin për drejtuar komisionin, por jo të ngrini zërin, apo të fyeni. Këtë e kemi përsëritur disa herë, meqense është fillimi i një seance dhe i shumë ditëve tjera më mbrapa, ju a kërkojmë përsëri të jeni në krye të këtij komisioni, por me respekt ndaj gjithëve. Së dyti,
Pyetjen për zonjën Agjademi e lidh në vijim të atyre pyetjeve që ju parashtruat. Duat më citoni një nen apo të një ligji që ju bën përgjegjës se autoritet kontraktor për bilancet që një kompani depoziton në QKB dhe cili është ky ligj, cili është neni përkatës. Nuk jam në dieni të asnjë neni apo asnjë ligji, e vetëm ajo që bëhet jemi struktura përcjellëse pranë strukturave përgjegjëse të bilanceve të tyre. Nuk kemi asnjë autoritet verifikimi apo kontrolli. Cili është ai ligj apo ai nen, i atij ligji, i cili më përgjegjës për të drejtën dhe përgjegjësinë që kanë aksionerët për të shitur aksione? Cili është ai nen i atij ligji që u bën përgjegjës për ndryshimin e aksionerëve brenda një shoqërie? Nuk ka asnjë gjë të përcaktuar, nëse është shkruar në kontratë për njohjen e aksionerëve apo për patjetër që është detyrë e koncesionarit i cili duhet depozitoj kërkesën dhe të marrë miratimin sipas përcaktimeve kontraktuale. A jeni ju përgjegjës për të bërë pagesa sipas situacioneve? Jam përgjegjëse për të bërë pagesën sipas situacioneve dhe përcaktimeve kontraktuale, sepse në rastin ton për shembull Fieri puno paguhet me këste, sepse jemi në rast PPP-je, jo në një rast kontratë ndërtimi. Nëse nuk do të ishin kryer këto pagesa sipas situacioneve, do të ekzistonte objekti që ne pam në Fier? Nuk do kishte objekt nëse nuk do bëheshin pagesat. Dhe jam detyrime që ne vetoj. Faleminderit. Ti Bushati, zoti Gja. Atëherë, zonja Agjademi, ju thatë diçka që nuk është thënë më përpara në këtë komision, ju lutem, një diçka, të lutem. Ju thatë një diçka që... A mund... ju thatë diçka që është thënë më përpara në këtë komision. Thatë, Tirana është koncesion, nërsa Fieri dhe Elbasani janë PPP. Kjo nuk është e vërtetë. Pse thatë këtë gjë? E thash këtë gjë sepse nëse Fieri dhe Tirana kontratat janë lidhur për të mbuluar shpenzimet e ndërtimit dhe investimit nga buxheti i shtetit, sipas përcaktimeve kontraktuale për Elbasanin 21.600 total pa TVSH, ndërsa për Fierin 27.500 diçka milion euro pa TVSH. Për Tiranën, supozohet që buxheti i shtetit nuk paguan për ndërtimin, paguan vetëm në bashkitë respektive për përpunimin e tyre pranë inceneratorit. Të nderuar koleg, përsëri ju thatë diçka të vërtet, por që nuk ashtë thënë asë njëherë më përpara, që buxheti i shtetit ka mbuluar ndërtimin e inceneratorit. Do me thanë, ndërtimi është bërë me parat e shtetit dhe jo me parat e privatit. Edhe kjo është një risi. Jo, jeni në rregull, ju jeni në rregull nga ana formale, jeni nga ana efektive. Saktësoj për Elbasanin dhe për Fierin. Tirana është ndryshe, këtë dua ta ndaj. Edhe unë jam atëherë nga ana profesionale jeni shumë sakt. Janë dhënë lek me lekt e buxhetit shtetit është bërë ndërtimi i inceneratorit të Elbasanit dhe të Fierit. Dhe me thanë, koncesionari nuk ka paguar asgjë. Atëherë, zonja Agjademi, ju jeni një besoj nga eksperienca juj edhe shumicës kolegve këtu, është qartësisht e dukshme që ju të putheni një diçka që sa shtënë fare më përpara, shumë e sakt, që ishte dashur të bëhej një prokurim publik. Dhe me thanë, të kishte konkurencë, të hidheshi 21 milion lek të qytetarve për të prokuruar, të fitonte kompania me çmimin më të ultë dhe jo të bëhe një koncesion i fshehur me negocim pa shpalli në rastin e Elbasanit, me procedurë super të përshpejtuar dhe me problematika proceduriale si në Elbasan, si në Fier, me një konkurues të vetëm. Ju falenderoj, jeni shumë e sakt nga ana profesionale. Që t'ju asaksoj pak
Munde ta saktsoj pak? Mundem. Është hera parë që thon. Mundem ta saktsoj? Zoti Bushati. Zoti, munde ta saktsoj? Mund ta saktsoj pak të lutem? Çfarë ndodh me PPP-n përkundrejt një kontratë prokurimi? Të po flas në përgjithësi. Është i njëjti ligj. Është ju lutem. Zonja Dhima, të lutem. Ju lutem. Ju lutem, zoti Xhafa, ju lutem. Të përfundoj përgjigjet e zotit Bushati. Tani, po dakord të thotë, unë nuk kam asnjë përgjegjësi, nuk kam qenë atë pozicion, po lëre të përgjigjet vetë, të lutem zoti Xhafa, të lutem. Atëherë, edhe për një serim për zonjën Dhima, po dashur të replikojmë. Kur vin drejtues institucionesh, si në rastin e zonjës Haxhi Ademi, me përjashtim të rasteve kur vjen për të pyetur për një vendimarrje individuale në kuadër të një komisioni që ka shku individualisht, për sa ko vjen si sekretare përgjithshme një ministrie, vjen në kuadër të ministrisë dhe mban përgjegjësi, jo përgjegjësi, mban për memorie historike dhe përgjigjet për çfarë ka për çfarë parashikon institucioni që ajo përfaqëson, edhe kur ajo nuk ka qenë në këtë pozicion që është sot. Kështu që të jemi të qartë këtë gjë. Për sa kohë që kur nuk është individualisht, vetëm për vendime individual. Okej. Mirë. Atëherë, pyetje tjetër zonja Haxhi Ademi, pyetje tjetër. Dini që në një kanjinën në kontratë është në çdo kontratë koncesionare faktikisht, sepse janë kontrata koncesionare, ku presupozohet që njëra nga kompanitë ka edhe ekspertizën e duhur etj etj etj. Kur ndryshon pronësia e kompanisë, duhet një miratim paraprak nga autoriteti kontraktor? Varet nga përcaktimet kontraktuale, ka që është vetëm në njoftim, ka përcaktime në cilat thotë që po duhet marrësh miratim, kështu që varet nga përcaktimi i nenit në kontratën. Kontratën që është lidhur me autoritetin kontraktor. Atëherë, pa dyshim që në kontratën për cilën po bëjmë fjalë, që ju drejtua edhe kryetaria komisionit, është pikë kontraktuale, është pikë kontraktuale. Tani ekspertët do të tregojnë pikën kontraktuale, është tek pika 16, të pika 16 janë 16, 1, 2 dhe 3, e cila parashikon qartë që duhet merret miratim paraprak nga autoriteti kontraktor që jeni ju. E cilës kontratë lutem që ti referohemi dhe ne? Për Tiranën, po jemi duke folur për Tiranën. Për Tiranën. Dhe siç ua bëra me dije, nuk jam në dijeni të një kërkese nga koncesionari për ndryshimin e aksionerëve për të ndjekur dhe për të dhënë miratimet e ndryshimeve. Nuk jam në dijeni të kësaj.